diso vite, ju ka orë një djallë mësuzve në shkollë gjeni. Truni ti kompjuter. Shkolla inteligencës maksimale. A i mësuzi që ka mësu në zonësin, ju ka bo marak mi apo babën. Qfar babë ka kë njëri ka që meqëm, ka që aftë, ka që memorje gjërë. Një ditë për ditëve ja ka po ateshat pak leskosne, i ka po shenet e varfrisë. Edhe ju ka bu marak mësusit me shku me vizitu në zonësit në shpe. Me po që shiko kushtet ekonomike edhe baba i ti që ka bënë. Kur ka shku në shpe, një shpik dhe pri modeste e ka gjithë në zonësit, po se ka gjithë babën në zonësit. I ka në thonë shoku mësus, baba u dal i ka lëshu baktin ma vunë vjenë. Kur ka dash me dal për shtëpis e ka taku babën e në zonësit, që ti në zonësit meqën. Baba i ti i kishpru baktin pe i divadit, pe i fushës. Po, jo si zakonisht, ka një thes që halt ja kishtë lidhë në hunë baktive. I tha, bat, pse kë thesi? Tha se bat, unë e kam livadin thella tje, e ka ti bi fushës, këm bo be, lupa jam, zbën me zot gjuhen në bari ose në bereqet dikujt. Se ja këmë dhonë besën Zotit, nuk ju shëjtë mi vese me halal. I ka thonë, e ka kapë mësu si për qafë babën. I ka thonë, për që si babalash kemë nevoj, ta pas ka kompenzu Zotit me të birin. Zotit, ta pas ka që të birin. A i cili sot prokupohet qysh për ushqen familjen, a i cili sot prokupohet që ka pështin shtepire ti, a i është besimtari vërtet. Këto është gara, këto është konkurenca, jo të numrat, të cilësia. Edhe jam shumë i bindun. Ata të cilët e lypin cilësin, nuk kanë u zhgënyu për i soj botë. Kur s'kanë me u, sepse cilësia kur s't habit, a kuantitetit habit.